rruga drejt shtëpisë bardhë është shpesh e vështirë, por ka një ndryshim mes të qenit një kandidat i suksesshëm dhe një president i suksesshëm. Zëri i Amerikës pyeti disa ekspertë në Washington rreth aftësive që kërkohen për të drejtuar nga shtëpia e bardhë dhe aftësive për të mbajtur premtimet e bëra gjatë fushatës. Ta ndjekim. America, we cannot turn back. Not with so much work to be done. Gjatë fushatës, Barack Obama frymëzoi miliona amerikanë me premtimin e tij për shpresë. Fushata e tij shkëlqeu për sa i përket organizimit dhe mesazhit të saj. Bill Gusson, Institutit Brookings, një institucion me prirje liberale, ka qenë këshilltar politik i presidentit Clinton. The single most important thing Gjëja më e rëndësishme, thelbi i çdo fushate të suksesshme është mesazhi që ajo rrezaton, një mesazh i cili ka kuptim, një mesazh i cili kumbon fort. Zoti Garson thotë se fushata e Obamës jo vetëm që përmbante një mesazh të fortë. Kandidati diti se si ti bën të votuesit të kapërcenin frikën. Mendoj se gjëja më e rëndësishme që ai bëri ishte se paraqiti vendet përpara popullit amerikan si një njerëz i sigurt, i qëndrueshëm dhe i disiplinuar sa duhet për të besuar presidenca e vendit. Por nëse fati një fushatë varet nga koalicionet që ndërton, qeverisja është diçka tjetër, sepse ajo ka të bëjë me marrje vendimesh që mund të zëmërojnë një pjesë njerëzish. Zoti Obama ka premtuar shkurtime taksash për klasën e mesme. Brian Darling, i fondacionit konservator Heritage në Washington, thotë se kur një kandidat bëhet president, kemi një humbje të kontrollit. He'll be able to talk about issues. Ai do të mund të flasë për problemet nga zyra ovale, do t'i paraqesë Kongresit propozime, por ai do të ketë humbur mjaft kontroll kur projekt ligje t'i vinë në tryezë për t'i firmosur. Por si mund ta kalojë presidenti Obama programin e tij përmes Kongresit? Një mënyrë, thon analistët, është që presidenti t'i bëjë lëvizjet e tij të matura. Gjatë viteve të presidentit Clinton, Leon Panetta ishte shef personeli i shtëpisë Bardhe. Ai thotë se presidenti Clinton u tregua tepër agresiv në fillim dhe kjo i acaroi marrëdhëniet e tij me Kongresin. Bill Clinton u mor qysh në fillim me çështjen e homoseksualëve në ushtri dhe ishte e qartë se kjo nuk ishte as pak çështja me të cilën duhej filluar puna në një presidencë të tij. Si president, zoti Obama do të bëj politikën e jashtme amerikane. Gjatë fushatës ai tha se është i gatshëm të takohet me presidentin iranian. Mirë, po qysh tani udhëheqësit botëror po i ofrojnë atij këshilla. Lidhur me Iranin dhe programin e tij për ta marrë, ministri i jashtëm francez Bernard Kushner ka thënë se çdo vendim për të biseduar me Teheranin duhet menduar mirë. Por ai ka shprehur edhe shpresë. Ky është një votim global për Barack Obamën dhe atë që ai përfaqëson, por është edhe një mesazh i qartë për atë që na ka munguar, shumë shanse të munguara, tha zoti Kushner. Zoti Obama bëhet presidenti 44 i Shteteve të Bashkuara më 20 janar.